Prej orës 8 mëngjesit të sotëm, vrasësi me pagesë Nureddin Dumani ndodhet në prokurorinë e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. Ai po ballafaqohet me Erjon Alibej, i cili sipas Dumanit i ka dhënë 10.000 euro për të ekzekutuar kundërshtarët e tij. Burime nga SPAK bën të ditur se Dumani i ka qëndruar dëshmisë së tij, se Alibej e kishte kontaktuar duke i dorëzuar një listë me emra të personave që duhej të vriteshin. Alibej nga ana e tij i ka mohuar thënjet e Dumanit që tashmë gëzon statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë. Prokuroria ndërkohë po mbledh edhe prova të tjera për të faktuar vërtetësinë e deklarimeve të Nureddin Dumanit dhe Erjon Alibej.